jetojmë bashkë në një nga pasuritë më të bukura të trashëgimisë tonë kulturore. Ansambli Kuvendi bën 77 vite që, siç kuptohet në emërtimin e tij, kuvendon bukur me muzikë, me traditë, me kostumografi, me zëra dhe kujdeset që brezit e ri t'i lërë një kujtesë për t'i treguar se nga erdhëm me muzikën tonë. Në fakt, sot jemi në studio jo vetëm për të gëzuar këtë rrugtim të bërë, por nga ana tjetër dhe për të kuptuar se kush ka dëshmuar, kush ka kontribuar, kush del përtej zonës së Rehatis dhe kujdeset shumë që të lërë një kujtim të bukur edhe tek ata të rinj të cilët urojmë shumë të jenë pasues të këtij kuvendi. Jemi në studio me zotin Eshat Ndreu, mirë se vjen, është kënaqësi, presidenti i ansamblit artistik Kuvendi, zonja Liri Rasha, e cila është drejtoresh artistike e ansamblit. Gjithashtu me ne në këtë studio është Mentor Topuzi, i cili është këngëtar, mirë se vjen, kënaqësi, Gentian Dervishi, këngëtar i ansamblit artistik Kuvendi. Faleminderit shumë që jeni në studio sot. Mirë se vini. Për të diskutuar bashkë këtë rrugtim i cili është bërë, besoj, me shumë sakrifice dhe mund. E nisim bashkë bisedën. Absolutisht, po, kjo është falë kontributit të parëve tanë, me në krye Qazim Selim Qerpen, i cili në 30 qershor 2009, kur në një kohë ndoshta të papërshtatshme për shkak të luftrave ose për shkak të kohës që ishte, kryoj ansamblin Kuvendi, ansamblin Zaldarda, që sot mban emrin Kuvendi. Mban emrin Kuvendi sepse para vitin 2013, kur nuk ishte ligj e ren në Zaldarda, u krijoi një kuvend me 15 burra të dheut, që të merrin vendime për luftën, për paqen e për gjithçka. Dhe në respekt të atij kuvendi, ansambli më vonë mori emrin Ansambli Kuvendi i Zaldardës. Qartë, në 77 vite veprimtari, çfarë ka ndryshuar të klasë? Si e keni ruajtur traditën dhe mbi gjitha si keni mbajtur artistë bashkë në të për një zhvillim të vetëm, të i çoni mesazhet dhe misionin tuaj të sot që flasë, pas 77 vite? Ne jemi një zonë që e dashuron muzikën, dashuron folklorin e vendit vetë, dhe është shumë e pasur në folklor. Në kohën e monizmit, organizoheshin aktivitete, her pas hera aktivitete në përfshatra, edhe dhe më thonë kjo gjithmonë kishte gjallëri në jetën artistike. Kurse sot, pavarësisht se nuk organizohen më në përfshatra si dikur, por kanë dalë personat veçantë, her pas here, të cilët me dashurin për artin, e kanë mbajtë të gjallë këtë dhe kanë bën organizimin ashtu privat, por mos me e lënë asnjëherë të harrohet. Të shuhet, të drejtë. Edhe kemi arrit deri këtu sa ansambli Kuvendi të jetë një ndër ansamblet më të njohura në rrethin e Dibrës. Dhe kur nuk e lanë punën pas, siç është zotin Eshat, i cili me shumë pasion dhe me shumë mund, nuk e ka lënë asnjëherë në harres, por bën një organizim të her pas hershëm, të duket sikur janë të punësuar, jo që shkojmë gjithë vullnetarisht, normal, nga dashuria për vendin dhe për artin që na ka lënë bashkë. Mentor, shoh që aty pranë ke një çifteli, dhe më mirë, më bukur nuk mund të vije sot. Pa dyshim ju keni shumë aktivitete personale, besoj edhe kujdeseni që të këndoni kudo që kërkohet muzika juaj, po në ansambël është një tjetër ndjesi. Po, ansambël është gjithmonë krenaria jonë, ne jemi prej asaj zone, siç është Zaldarda, vendi siç kemi quajtur vendi i artistave, siç kemi lirien e plot tjerë që s'mund të përmend gjithë me emra, ne jemi quajtur gjithmonë vendi i artistave. Qartë, Gentian, ti besoj sa vite ke në ansambël? Unë kam mbi 10 vite. Mbi 10 vite. Po. Por ti besoj konsideroni gjithmonë vetëm ndër më të rinjt, edhe pse ke 10 vite. Jam ndër më të rinj. Po. Edhe gjithmonë e thon me krenari. Dhe gjithkush e thot në fakt me krenari. As nuk e dyshoj, cila ishte thirrja? Pse vendose ti, pse kërkove ti, apo pse pranove në momentin që tu propozua të jesh pjesë ansamblit? Cila është arsyeja? Se mendoj që është një arsye thellë, e bukur, personale. Jo për mburrje, por edhe zonat për rreth kërkojnë që të vinë tek ansambli jonë. Sigurisht. Dhe jo unë që jam pjesë e ansamblit. Edhe kemi një pjesë të zemrës e ansamblit. Pavarësisht se mi rrit, pastaj kemi shumë artista
njërën që e kemi këtu, që plus që jemi fans e saj, plus që është e zonës tonë, plus që dhe na mëson. Dhe ma shumë në të rejsh kjo që të mësojmë akoma ma shumë. Dhe ju rrit artistikisht, po thë. S'pa të fjallë. Dhe na rrit dhe jemi krenarë që i kemi. Shumë e bukur. Dhe është një ansambël që jo përmburje, po është një ansambël që ka një emër shumë të madh. Dhe gjithë zona dhe gjithë ma mërmenja, gjysma e Shqipërisë, sidomos Veriu, ka një krenari dhe vetë, kur na thonë, jo ne që jemi aty. Pra, zotin Neshat, ansambli nisi për para 77 vitesh me disa burra që kishin këtë vizion, që muzika do jetonte dhe honte i gjatë. Sot, a do donit të shkonit më letë tek të vegjlit, tek fëmijët, tek i vajzë që kur të rritet, do të bëhet një artiste e madhe? Shive, ne kemi një specifik tjetër, ansambli Kuvendi, ose Zaldar, dhe më satë, është i vetmi fshat, po themi në Shqipëri që ka 2 ansamble aktualisht. Është ansambli Aziz Ndereu dhe ansambli Kuvendi. Që ne, përfaqësem. Dashur muzikën dhe duke ruajtur që herët. Ansambli Kuvendi nuk shtëron kur. Ansambli Kuvendi 33 ka sa të duash, që janë bashkuar ansambli Kuvendi dhe që performojnë me ansambli Kuvendi. Kjo do një vëmendje nga pushteti qendror, lokal, në fakt se këto margaritar nuk themi vetëm ansambli Kuvendi, po ka dhe ansamble tjera që duhet përkujdesja shteti, sepse të gjithë këto artistë që thanë performojnë qista dhe zonja Liri, performojnë në mënyrë vullnetare, lënë punën edhe shumë përpara ansambli Kuvendi. Ansambli Kuvendi është margaritar sepse në 52-shin në stadiumin Dinamo ka marrë çmimin e dytë, më fal, kurse në 57-ën në Mos ka përfaqësuar Shqipërinë dhe ka marrë çmimin e tretë botror në kuadrat 117 shteteve. Ansambli Kuvendi. Dhe gjithë këta që flasësh për ansambli Kuvendi duhet një emision i veçantë, se ka ikonat nga Zaldar dhe nga Kuvendi, është kompozitori i parë i tango shqiptar Muharrem Xhediku. Është këngëtari Qerim Sula, Ndjes Pas, Sherif Dervishi, Liria, Saja, Aziz Ndereu, këngëtar, valltar, instrumentist, koreograf, historian, e tjere, dhe deri ke brezi më i ri që unë jam besim plot, jam shumë i kënaqur dhe bëj me shumë dashuri, sepse edhe po dua unë me Lirien, që drejtues të ansamblit, ta sfumojmë këtë punë nuk leng ta të rritë dhe kjo është një mrekulli. E drejt. Me gjendë se ansambli Kuvendi ka marrë pjesë në shumë aktivitete artistike, në 77 vite, do doja dhja në fazën që ju keni qenë në ndrejtim, apo edhe thjesht pjesë të ansamblit, cilat janë disa nga eventet, festivalet, konkurime që kanë shënjuar për gjithë ansamblit, për gjithë historikun tuaj? Cilën skeneri e kujtoni me shumë nostalgji? Për mas 90-ës, për para 90-ës, s'mund të flasëm sepse bërthamën e ansamblit, Liria mund të thëtë më mirë se unë, bërthamën e ansamblit Dibrës e ka kryesisht është nga Zaldarda, nga Kuvendi, po nga Zaldarda. Që thamë ata, gjithë ato ikonat që nga Azizi, Liria, Saja, Qerimi, Sherifi, Shabani, e tjere. Dhe regjizori, kompozitori dhe këngëtari Skënder Cala. I them këto sepse këta kanë qenë bërthama saj. Për mas 90-ës, si që thamë, ne kemi performuar në Kuka Shqiptar. Ne kemi performuar në Malzi, ne kemi performuar në Kosovë dhe në Maqedoni. Dhe për fatin tonë mirë dhe performimit gjithë tyne, unë një Liria jemi të knashur, sepse ku kemi shku, ne kemi marrë çmimin parë. Pra ju ndjek çmimin parë. Ku kemi marrë, falë bjertës tyne dhe drejtimit tonë, ansambli Kuvendi është me çmimin parë. Dhe përpos bjertës, talentit, zërit, artistikvetit. Absolutisht me minjohë shumë të të në artistëve. Po, zonja Liri. Që është organizuar në shkallë rrethi, si Dibër, po thuj se 60% e artistave kanë qenë pjesë të ansamblit Kuvendi. Duke fillur nga Aziz Ndereu, një emër i madh i artit, Qerim Sula, Sherif Dervishi, mos flasim më për Muharrem Xhedikun që ka lënë emër të madh në art dhe muzikë të moderume, jo muzikë folklorike, po ka qenë kompozitor, një ndër kompozitorët më të ndjeshëm në atë kohë. Si për shembull në festivalin e Gjirokastrës, me Qerimin në Knojnë Pushkët në Përkulla ka qenë një këngë hit. O mirë se na erdhe e sa e poleshit.
Fusha Korabit e Lili Rashtë. Fusha Korabit e kur e përcolla Ilberin, Po e kuptoj që të fletës që është modeste dhe e distancon veten, por gjitha fjalët e meritat i gëzoni dhe ju dhe ne jemi shumë të lumtur që ju kemi sot në studio. Në fakt, ne mund të flasim tërë ditën, sepse zoti Neshat e tha për historikun e ansamblit. Po t'ju dëgjojmë do ishte. Do ishte fantastike. Kështu që neve na kanë thënë që ju keni ardhur se për të kërcyer nuk kemi veshur, më duket. Do doja që një ditë tjetër të kërcehej në studio, sepse pash edhe një kërcim tradicional tuaj shumë të bukur në video, që do doja ta kishim në. Është një Valja e Kuvendit. Valja e Kuvendit. E ansamblit ton, vend sken nga ansambli Kuvendi dhe profesor nga Dibra në Gjirokastër. Premtim që do ta kemi në mesdrit një ditë. Absolutisht po. Me shumë koneksi. Premtim publik, absolutisht mbajmë. Përshëndes me një këngë Qërim Sulës, të cilën s'mund ta kënaqësi Qërimi, se ka kënu Qërimi, për sa të mundem pak a shumë, na kënojmë pushtin e përkullu. Strofta ati, sepse s'mund ta këngën gjitha. Fantastike. Unë kam ishin Mornica, në fakt. U dëgjove në gjithë Tiranë. Në gjithë të botë, për kjo është e bukur. Nuk ishim përgatitur për këto. Jo, në nuk ishim përgatitur për të këndu, thjesht. Wow. Fantastike. Rastisht. Faleminderit shumë. Ndoshta shkojmë pak te personalja, dalim ndoshta për te ansamblit, po meqense morën dhe këtë pjesës, të kësaj super vepre, në fakt, neve na emocionoi gjithë, jam i sigurt dhe publiku jashtë, familja. Sa mbështetëse është për secilin prej jush, për këtë dëshirën. Unë e di që në një jetë të globalizuar, botë të globalizuar, ku ndoshta duhet të bëjmë shumë punë njëkohësisht, mbështetja për ndjekur pasionet, siç është edhe pjesëmarrja në ansambël, ka nevojë për mbështetjen e vet, dhe kohën mbi të gjitha. Familja për mua ka qenë shumë mbështetëse, siç është vëllai dhe profesori im Arbadon Topuzi, të cilin e përshëndes. Ai më ka mësuar gjitha këngët e mia dhe gjitha tekstet e përkryera për mua, të gjithën falenderoj nga zemra. Mirë. Ka që mu them më shumë. Unë zonjë Liri dua ta pyes, nëse më lejoni, si një grua e dedikuar në art, a ka kërkuar e gjitha kjo që ti ke bërë, edhe sakrificë nga koha për familjen, mirëkuptimin e tyre, dashurinë e tyre? Të merresh me artin, është sa e bukur, aq e vështirë. Vështirë, po. Sidomos kur je me fëmijë, bëhet një çik më e vështirë. Sigurisht. Sepse do t'i dedikohesh familjes, dedikohesh fëmijës. Fëmija e don prindin non-stop tek koka. Por një ndihmë të madhe më ka dhënë im shoq,
si dhe njerëz të burrit më kanë dhënë ndihmë të papame, sepse kur vinë të puna për aktivitetet, i merrsha fëmijët, shkonja i linja ke njerëz të burrit, edhe ata kujdeseshin për fëmijët. Ato kujdeseshin për fëmijët, unë vazhdonja rrugën e time. Unë kam qenë këngëtare e estradës profesioniste dhe më duheshin 2 herë në vit kisha premierën e estradës dhe turnen në përgjith Shqipni. Kështu që ajo ka qenë një ndihmë e madhe, por ndihmë të madhe më kanë dhënë edhe familja ku unë kam lindë, sidomos i matë, i cili gjithmonë më shtynte për të ecë përpara. Asnjëherë nuk më thonte që kujdes këtu, kujdes aty. Thote, bi, je rrit, keqen e kupton, të mirën e kupton. Zgjidhe, ma. Cilën rrugë do ndjekësh. Dhe me thonë, aji ishte krahu i djathimi, ishte shpirti im për artin. Keni qenë me shumë fat. Kam qenë me shumë fat. Në një zonë... Në zonë të thellë. Së cilës ju vini, Zonë të thellë. mentaliteti ka qenë shumë prezent, dhe të jesh artiste, të jesh këngëtare, mendoj që ka qenë shumë e vështirë. Shumë mire the. Mentaliteti ishte, dhe më thënë, vishim nga një kohë e errët, se unë kam do mosh, kur kam fillu të këndoj unë fillimisht, pak vajza këndonin, pak vajza këndonin, sepse nuk i linin prind. Nuk i linin prind për opinionin e rrethit. Sepse diskutoheshin me njëri tjetrin, vajza filanit, jo po ishte vesh kështu, jo po ishte jo usull kështu, jo po qeshi kur dolin sken. Do me thonë, ishin sa gjëna të vogla që të vritshin, por tek familja ime s'ka ekzistu asnjëherë. Ishe me shumë fat. Kam qenë me shumë fat. Shumë i lumtur për të. Gentian? Gentian, në shatë, se cili me ratë. Në Zaldarë, për shembull, të gjithë këngëtarët kanë mbështetjen e familjes. Dhe është vjen si tip batute, ndoshta, por ku lind dikush në Zaldarë, fshatin tonë, dhe zonat përreth thonë lindi dhe një këngëtar në Zaldarë. Vërtet? Sa e bukur. Është e vërtet në fakt. Dhe mbështetjen e familjes se kanë gjithë. Edhe unë e kam pas. Dhe ata na shtyjnë akoma më shumë, sepse na japin kuraju. Edhe është gjë e bukur. Një gjallë traditën. Patjetër. Shife, unë do thashtë njerë jam shumë i kënaqur, unë jam me fatë që jam me këta. Në kuadrin e gjithë këta që u tha, shkrimtari i madh, poeti, Viktor Agoldi në 89 ka deklaruar në Zaldarë, se tjetë për mu çdo artist nga Zaldarë e bëj antarët lidhje shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë. Për shkak gjithë kësaj performance, për kësaj gjithë përkushtimi që ka Zaldarda, e gjithë këto ikonat e Zaldarës, si i përmendin dhe Liria dhe këta. Për sa i përket familjes, unë falë Zotit e kam shumë mbështet se këta e din, kështu që si mund të ishte ndryshe. Jam kundërshtar për vajza, valltare, këngëtare të tjera, apo atë instrumentiste në qoftë se ka, pjesë e ansamblit, vajza të reja, ka? Absolutisht po. Ka sa të dush. Ka. Tani ka sa të dush. Mjafton të ketë talent edhe të paraqitet, kush si ndalon, përkundrazi është një kënaqësi. Unë kam vajzën time që këndon. Po? Pa të fillu të këndoj këngët e mia fillimisht, pastaj u morë ca kohë me muzikë lehtë, tani këndon. Dhe është pjesë I këndon gjitha llojet e këngëve pa problem. Pjesë e ansamblit e morrim nga njerë, po është punësume dhe... Dhe ka kohën e limituar. Del nga rreshti. Del nga rreshti, mirë. Për ta mbyllur, mendoj që kemi një tjetër performancë, si thoni ju? Apo me kaq ishte përshëndetje që na bët? Jo, se ne mund t'ju majnë ju performim gjithë ditën. Varet sa të minutarë juve. Kemi mundësi për dhe një performancë të fundit. Për ta mbyllur me muzikë është forma më e mirë, mendoj, për t'i folur publikut në gjuhën tuaj. Ta mbile Liria. Liria. Çfarë lloj këngë duhet? Je di Liri. Në qoftë se ndihesh gati me shumë. Unë me të thënë drejtën kur kam filluar fillimisht këndoj, kam marrë si modele këto të parët. Po? Si Aziz Ndreu. Ato që thamë. Po, emrat që ti përmend. Do me thonë tek po emrat që përmenda, të Muharrem Xhediku të njëri tjetrën, po do të këndoj një këngë të Aziz Ndreut, sepse kam shumë për zemër, vinë pamporat për rreth. Me shumë kënaqësi. Gjithë sy e vesh tek ty jemi.
E u vinë pa më porat mojnano, bregut detit, oh te po vino mojnane, sqeret e mretit, aman te po vino mojnana, sqeret e mretit. E u gjysma qajshin mojnano, gjysma kënojshin. Oh, ka një letër mojnane vi, lajte qojshin. Aman ka një letër mojnane vi, lajte qojshin. Ishte në studio ansambli Kuvendi, ishte shumë në studio të kishim sot në studio për emocionet, për historikun, edhe për një mesazh të fortë që ju të qonet dhe brezat e rinj që blidhuni bashkë, ndërtoni ansamblet dhe ruani traditë. Ju falenderojmë shumë që keni gjetur hapësirë për të na Ju këndoftë gjithmonë zemra. për të na nxjerrë përpara Edhe publikut shumë vite të tjera. Është merituar, është mëse merituar. Me shumë dashuri ju presim sërish, vallen na e ke premtuar, kështu që mbetet që vallen ansambli Kuvendi ta kemi këtu. Kur ju ta shikoni të arsyeshëm si emision, këtu do gjemoj Vallja e Kuvendit. Tu do gjemoj Vallja e Kuvendit. Ky është e premtim publik. Dhe ne publikut i themi, kthemi vetëm pas pak. Na lejoni që të përshëndetemi dhe me të ftuarit tanë.